A jo që ka të luftë njerëz si përfaqësues sus ligjor, luftë ti përfaqësues subjekt ligjor. Po po të gjoj pra, po nuk është kjo shtator. Më fal. A sa të rregulloj zoti Bardhi? Po përfitoj që kur sa të rregulloj mikrofonin. Ja ta mbyllit lutem, se dhe nuk mund të ngjesim gjithkohës te ky. Po e mbarova dy fjalit që serohemi. Në 4 shtator, deputeti Lulzim Basha ka çuar një shkres në kuvend ku thot në kuvendin e datës 2 shtator kombëtar Partisë Demokratike është miratuar statuti i ri ku thuhet që kryetari i partisë është edhe kryetar i grupit parlamentar. Në nenin kaq të statutit thuhet thot Lulzim Basha të shkresa po. Që rregulloria e grupit parlamentar, jo lutem tani, si rregulloria, jo pra jo, rregulloria e grupit parlamentar, nuk mirantohet nga grupi si shtot rregulloria e kuvendit, po mirantohet nga kryesia e partisë. Dhe kryesia e partisë do të bazuar në këtë normë të këtij statutit, që nuk ja një gjykata, ja ka heqë të drejtën deputetëve që të zgjedhin kryetarin e tyre të grupit. Thelbi është i njëjtë. Ky është thelbi. Thelbi është ky që dhe thelbi është ligjor Partia Demokratike nuk ju njeh fjus si kryetar të grupit po, parlamentar. Po më njoj Luzi Basha, po nuk më duhet më zotri edhe një herë, po të them se bi në konflikt, nuk ka lidhje statutit. Ela dhe e dyta, të them se duhet të theksojmë në diçka. E para një statut më për mua sa po dakor për Luzi Basha si kryetar grupi. Ju mund të jeni kryetar unë nuk kam shkuar në kuvend për bërë fresh. Ela duhet të them edhe diçka. Një fjalë. Vetëm për mbyllje që të kalojmë pak te aksioni opozitar. Tani thelbi është këtu, se ne po flasim gjykata, vendimi i gjykatës për kuvendin e dy shtator. Nuk e ka rrëzuar. E ka pezulluar. Po, janë dy gjëra po po pra që ta qartësojmë këtë gjë. Se këtu po del sikur gjykata e ka rrëzuar, e ka quajtur je legjitim jo, të pavlerë. E ka pezulluar. Pezullim pra, pezullim. Ashtu e kishim që në krye të emisionit. Janë dy gjëra komplet. Tani duhet të ndalim në një moment tjetër tek aksioni opozitar. Sot kishit mbledhje grupi parlamentar zoti Bardhi dhe meqëra fjala këtë ftesën e përjashtme për Lulzim Bashën e keni akoma të mbledhshme? Jo, nuk e kam ftuar më që pas mungesës në disa mbledhje në mënyrë të vijushme, sigurisht okay. Nuk i kam dërguar më ftesë për të ardhur në mbledhje të grupit. Por, nëse dëshiron, është antar i grupit parlamentar, ne nuk merrem me përjashtime, pra ndryshe nga modeli i zotit Basha, ne nuk përjashtojmë njëri. Ju se keni ftuar më. Paktën deri në këtë moment. Por ai është antar i grupit parlamentar, nëse dëshiron të bashkohet opozitës, të rikthehet misioni i tij si opozitar, po është i mirë. Po ai ju ka bërë një ftesë mirë. Është i mirë pritur të na ka një ngështu, të ndërë pak u të mirë ndërhyse, pastaj duhet të ndalen tek aksione. Po, ka një ngështu se nëse zoti Bardhi e lë të hapur pjesëmarrjen e zotit Basha. Aha. Zoti Berisha, i cili ka një pjesë mbështetësish në grupin parlamentar, po? Që është bashkuar tashmë, deklaron që të gjithë janë dëftuar përveç Zotit Basha dhe Zotit Alibej.